Mëngjesi në Presp. Fshati i Buzliqenit 5 milion vjeçar i komunës së Liqenasit duket se është zgjuar më i bukur dhe plot dritë. Pas natës me shi, dielli ka shkëlqyer për të shoqëruar konkurrentët e Miss Shqipëria në vizitën e tyre. Flamujt shqiptare ato Maqedonas, maqative të shtëpizave një kaçe të këtij fshati dhe tabelat rrugore të shkruara në 3 gjuhë, shqip, maqedonisht dhe greqisht, të kujtojnë se kjo vendlindje e Stereospases, Prespa e Madhe, është e ndarë nga një zonë kufitare mes 3 shteteve. Çdo moment në këto anë Buzliqenit të madhërisëm dhe të pafundëm nga drita që reflektohet mbi të. Soj shtektar dhe lundërzat. Duket se i bën të gjithë, vajzat, stafin, të duket vetja si përpara një zbulimi të ri, i cili të josh për ta fiksuar në kamera, video apo fotografi digjitale. Është një vend ku natyra i ka falur pothuajse gjithçka, të liqen të pafundëm e të pan, në mes të së cilit ishull një legjend të Maligradit, një kresh këmbore që sfidon kohën bizantine, në ashpërsinë e tij, drejt të cilit fajzat nisen me varka. Kanë vizituar aty kishën e Shënmërisë në mes të ishullit, e cila i takon shekullit të 14 pas Krishtit. Sa po kemi zbritur nga varkat me vajzat e Miss Shqipërisë dhe stafin, kemi ardhur këtu në një shpellë në liçenin e Prespës. Është shumë bukur, nuk kisha qenë më parë, po ja kalojmë shumë mirë. Faleminderit gjithëve na ndiqni. Jemi në ishullin e Prespës, Malingrad, është një vend i mrekullueshëm, fantastik me pak fjalë, po kënaqemi jashtëzakonisht shumë me stafin, me të gjitha. Është vend thjesht unik dhe fantastik. Kemi kaluar shumë mirë në Razëm, në Presp, në Korçë, dhe kjo shpellë është shumë e bukur, shumë bukur. Këtu ndodhemi në ishullin e Prespës në malin Grand. Më pëlqen shumë ky ishull, nuk isha udhëtuar kur më parë me varg që të arrija në një ishull. Edhe Prespa është shumë e bukur, kemi vizituar gjithashtu edhe Korçën, më pëlqyen të gjitha udhëtimet deri më tani. Ne kemi mbërritur këtu me një ishull madhështor që nuk e kam parë më herët. Kam shumë e lumtur që ndodhem këtu, i faleminderit gjithëve.
Shoshet kanë mësuar se përpos bukurive natyrore të jashtëzakonshme, Prespa quhet për florën dhe faunën e pasur. Aty gjenden gati 1500 lloje bimësh, më shumë se 40 lloje gjitaresh, ndërto ujku, ariu i murr, lundra, 11 lloje amfibësh, 22 lloje zvaranikësh, 261 lloje zojsh dhe 23 lloje peshqish. Në Presp jeton dhe pelikani dalmat, një specie unike dhe në ruajtje. Prespa numëron rreth 30 monumente të kulturës bizantine, 11 kisha ku 3 prej tyre njihen si kishat e eremitëve, si dhe një numër të madh veprash të antikitetit. Prania e Miss Shqipëri 2013 në komunën e Postecit ka një rëndësi të veçantë për gjithë banorët e komunës, si dhe për tërë zonën e Prespës. Është për të promovuar edhe njerë bukuritë natyrore, trashëgiminë kulturore të zonës sonë, bukuritë e liçenit të Prespës. Këto 2 ditë për tërë komunën tonë do jenë do mbajnë mend për mirë, sepse ardhja për herë të parë të Miss Shqipërisë në komunën tonë edhe njerë tregon vlerat e mëdha të zonës e Prespës. Komuna e Postecit ka një potencial shumë të madh të turizmit, bukuritë e liçenit të Prespës, ku ka shumë trashëgimi historike, kulturore. Të gjithë kishat eremite buzliqenit që i datojnë të shekullit të 14, është ishulli i Maligradit. Gjithë fshatrat janë buzliqenit të Prespës, edhe që i japin një bukuri më të mirë gjithë zonës. Një rëndësi të veçantë ka në këtë zonë të turizmi familjar. Ndaj 30 shtëpi të zonës së Prespës janë rinovuar dhe përshtatur për pritjen e turistëve vendas dhe të huaj në çdo stin të vitit. Në udhëtimin e tyre, bukuroshet e Miss Shqipëria takuan shumë nga banorët, dhe njëri prej tyre, i cili sapo ishte kthyer nga emigrimi nga Kanadaja, ishte në Presp për të investuar.
Jam një banor i fshatit Liçenës, pushtec sot, që kam ikur në Kanada para 22 vjetësh dhe kam ardhur tash para një 4-5 ditë. Është një kënaqësi e madhe për mua dhe për preskën tonë që kanë ardhur misit e Shqipërisë. Kjo tregon një zhvillim të madh edhe për zonën tonë, edhe për popullin që është në këtë vend. Prespa është pjesë e UNESCO-s, një rezervat natyror me fosile peshqish që u takojnë 2.5 milion viteve më parë. Një rezervat me faunë dhe florë të pasur. Prespa është një vend që nuk mund ta gjesh askund në botë për nga bukuria që ofron. Është vend lindje të madhit Stelios Pase dhe djalin e tij e ka takuar edhe delegacioni i Miss Shqipëria pikërisht këtu në Presp. Më vjen mirë që sot ndodhem këtu, ku kanë ardhur Miss shqiptaret, këto bukuroshe kaq të bukura, për të njohur publikun shqiptar me këtë zonë që ka tradita të shumta historike, ka tradita arkeologjike të shumta, ka kisha eremite të rralla në Ballkan, që ka marrëdhënie popullsia e kësaj zone, ka marrëdhënie të shkëlqyera me popullsinë shqiptare, kanë bashkëjetuar, kanë qarë hallet dhe gëzimet, edhe janë bashkuar, janë krijuar martesa. Ardhja e miseve shqiptare këtu do të jetë një reklam shumë e mirë për këtë zonë, qoftë për turizmin, qoftë për bashkëveprimin, për marrëdhëniet midis dy kulturave shqiptare dhe kësaj të minoritetit maqedonës. Në 2 ditë qëndrimi në Presp, bukuroshët kanë shijuar edhe gatimin tradicional të kësaj zone, krapi në tavë me salcë të bardhë, në mbrëmje tek lokali i Spiros. My heart is dry, I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. No more tears, my heart is dry, I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. No more tears, my heart is dry, I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. No more tears, my heart is dry, I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old.
have told. One day, baby, we'll be old. Dhe pas kthimin nga ishulli i Maligradit në rrezet e diellit, të ajrit të pastër, kanë shijuar drekën tek lokali i Ile. Je me détraque.